Presidenti Serbis Aleksandr Vucic ka komentuar shpërtimin e ndodur në Mitrovicën e Veriut ku u plagosën dy persona si dhe u dëmtua në 7 autovetura. Si që raporton media serbe bën 92, Vucic ka thënë se shpreson që Amerikanët të mos jenë prap aktisulme. është turp të flitet për atë bombë që e kanë hedhur serbet. Ata e bëjnë për para sepse dikush i ka paguar. Ne ende pohetojmë dhe nuk do doja të dilja me ndonje përfundim. Besoj se në të ardhme në afërt do të dimë më natyre në sulmet. Bët fjalë për vendosëmërin tonë, do të kemi shumë sfida, sepse kemi të bëjmë me njërës të papërgjeshëm në Prishtin, ka thënë Vucic. Nesër do të diskutoj këto me shumë njerës, shpresoj që Amerikanët të mos qëndrojnë pas kësaj, tha Vucic. Vucic ka deklaruar se ka paralemrime që qeveria e Kosovës do të ndaloj dhe përdorimin e valutës shtetërore serbe, dinarin, në komunat e banuara me shumit serbe në Kosovë. Ne morëm një njoftim nga Prishtina se si janë të gachëm të konsiderojnë anullimin e transakcioneve të pagesave me serbin qëndrore, ndalimin e përdorimit të dinarve dhe bastisjen e postanska banka, njëra nga dy banka që operon me dinar dhe si pas sistemit serb ka dekleruar ai Vučić ka thënë se kjo e vënë në pikpyetje normalizimin e marrëdhënieve ndërsa ka theksuar se do të diskutojë këtë çështje gjatë takimit me ndihmës sekretarin James O'Brien.